Tuna dhe Fifi janë dy nga artistët e preferuar shqiptar, dy që kanë disa vite karrierë në botën e muzikës duke korur sukseset e një pasnjëshme. Së fundmi dyqe paralajmëruar se kanë bashkuar forcat dhe posillin projektin e tyre të përbashkët, nga imazhet e postuar në profilet e tyre në Instagram, këngëtarët zbuluan se janë duke realizuar edhe videoklipin. Në fotografi shihet një vend mjaft piktoresk, ku mbizotronte ngjyra e bardhë, e që nga ty duket të jetë një super hit.